Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Me mua është bashkuar sekretari i përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish deputeti i kësaj force politike, Endrit Brembllari. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jemi me mua në studio. Falenderoj ftesën. Ka tërhequr vëmendjen ditën e djeshme mungesa e Monika Kryemadit në protestën e opozitës. Zonja Kryemadhi është në një vizitë punë në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe protestën e ditës djeshme e drejtuan zëvendëskryetari dhe nënkryetari i LSI-së. Nuk ka prodhuar ende asnjë lajm vizita e zonjës Kryemadhi apo presim në këtë ditë? Do ketë takime do ketë takime të rëndësishme në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por besoj në ditët në vazhdim do bëhen dhe publike. Okej, se kjo ishte një nga gjërat që ra në sy ditën e djeshme. Një tjetër gjë e cila gjithashtu ra në sy për te aty shiut kaq të madh që shoqëroi gjithë marshimin e opozitës ishte mungesa e përdorimit të bombave molotov nga ana e protestuesve, por edhe policisë gazet lotësietës më pas që vinë si një kundërpërgjigje. Ndikoi reagimi i ashpër i fortë i të gjitha ambasadave, gjitha përfaqësive diplomatike që të mbanin dorën le të themi protestuesit e opozitës me bomba molotov? E para më lejoni që nëpërmjet studios tuaj falenderoj qindra e mira qytetarë cilët morën pjesë në një marshim masiv, ku pjesëmarrja e tyre tregon edhe një herë që qytetarët janë kundër këtij kryeministri, i cili ka varfëruar vendin dhe ka kriminalizuar vendin. Pjesëmarrja masive tregon forcën e opozitës, tregon që tani më Edi Rama është në gramat e fundit dhe është në limitet e tij të drejtimit të vendit për shkak të keqeverisjes së tij. Në një protestë masive e thirrur për 2 ditë nga opozita, me një shi i cili nuk pushoi nga momenti i fillimit dhe deri në fund protestë, po themi rrebesh, pjesëmarrja masive, qëndresa e qytetarëve tregon dhe një herë që opozita jo vetëm është e bashkuar, por qytetarët janë të vendosur për të larguar Edi Ramën. Për sa i përket deklaratave të përfaqësive diplomatike, ato janë deklaratat të standard që bëjnë ambasadat. Ambasadat bëjnë thirrje, kemi parë herpasëri nga ambasada amerikane dhe nga Bashkimi Evropian. Dje kanë bërë përshtypje dhe Gjermania, dhe Britanike, dhe Italiana. Janë blok dhe është normal një situatë tillë që ambasadat të reagojnë, janë qëndrimet, po themi, zyrtare që gjithmonë bëjnë ambasadat, bëjnë thirrje për vetëmbrojtje, bëjnë thirrje policisë për qetësi etj me radhë, por ajo që është e rëndësishme është që në thirrjet që bën ambasadat duhet të lexojmë qartë dhe mesazhin për forcat e sigurisë që ushtrimi i ndërhyrjes e policisë do të jetë në proporcion me reagimin e qytetarëve dhe kjo tregon edhe një herë që nuk është vetëm një deklaratë e cila drejtohet kundër opozitës, por drejtohet kryesisht kundër forcave të rendit për ndërhyrjen e dhunshme që bën në protestën e ditës së shtunë. Kujtojmë këtu kampaniet e sekretarit organizim Partisë Demokratike, por nuk është i vetëm, sepse që kamerat janë fokusuar tek zoti Dollapi për shkak sepse është dhe funksionar politik që është shumë e rëndë, është një ngjarje e rëndë, ka ndodhur vetëm në Thënjishin në këtë vend, nuk ka ndodhur më një ngjarje aq e rëndë. Aq e rëndë ndoshta jo, por që ka pasur dhunim ka pasur. Ka një person i shtrirë për tokë, nuk kishin arsye ta godisnin. Pra goditja tregon dhe mllëfin e policisë kundër qytetarëve, mllëfin e sandalëveshit kundër qytetarëve. Pra policia është për të ruajtur rendin dhe sigurinë dhe godet qytetarët në këtë situatë. Ajo tregon edhe një herë papërgjithshmërinë e Edi Ramës, tregon edhe një herë që Edi Rama është totalisht në panik, është çorëntuar dhe është në gramat e tij të fundit. Por ajo Edi Rama vazhdon të bën thirrje për dialog. Ajo vunë është shtruar me tek të qindra qytetarë, të cilët nuk kanë pas mundësi të filmoshin për shumë arsye. Forcat speciale janë futur për rrugicët e Tiranës dhe godisnin këtë gjënin përpara. Ashtu sikurse protestuesit kanë goditur dhe njerëz të medias, ë? Sigurisht unë dënoj çdo e pa justifikuar. Unë nuk e di nëse kanë goditur protestuesit apo policia. Unë dënoj çdo akt që bëhet kundër një gazetari apo kundër një profesionist media, sepse në fund media cilë do qofta jo, e kapur ose jo, është media mbi gjitha. Okej. Ndalemi pak tek aksioni radhës i opozitës. Kur do të jetë protesta e radhës, dhe a do të vazhdoni me protesta kombëtare të cilat zhvillohen një herë në muaj, apo sa më shumë i afrohemi datës 30 qershor, aq më prezente do të jetë përmes manifestimeve apo protestave opozitare? Ajo që duhet të them që tani më opozita është vendosur rrugën e saj. Nuk ka kompromis me Edi Ramën, ne kërkojmë qeveri tranzitore për të hapur rrugën zgjedhjet lirë ndeshme, nuk mund bëjmë kompromis me një person i cili ka shkatruar parlamentarizmin në vend, për një person i cili ka shkatruar demokracinë në vend. Në vend nuk ka gjykatë kushtetuese, në vend nuk funksionon gjykata e lartë, ka shkuar mbi 50.000 dosje të cilët nuk po merren shqyrtim nga gjykatat,
Pra, ka kapur çdo sistem në këtë vend, sistemi i drejtësisë është totalisht në varësi të Edi Ramës, prokurorët, gjyqtarët, prokurorët e kalojnë vettingun me porosi të Edi Ramës. Kemi totalisht shkatrimin e këtij sistemi, varfëria është në ekstrem, të rinjtë e të rehat po e lënë vendin dhe po largohen nga vendi për shkak mungesës së shpresës dhe besimit në këtë vend. Biznesi është totalisht i shkatruar, nuk ka më shpresë ky vend dhe kjo vjen për shkak të Edi Ramës. Dhe në këtë kuadër nuk ka kthim pas të opozitës. Opozita do shkojë deri në fund derisa Edi Rama të largohet. Edi Rama thotë hajde dialogojmë. Edi Rama duhet para pikësparit duhet lëri ironinë. E dyta nuk duhet të provokojë qytetarët dhe duhet bëj kujdes me provokimin ndaj qytetarët, sepse nuk bëhet fjalë për një turm partish. Dhe më kërkoj ndjes kur them fjalën turm, po bëhet fjalë për njerëz që i ka shkuar në palc varfëria. Bëhet fjalë për njerëz që nuk kanë bukë të hajnë në shtëpinë e tyre. Bëhet fjalë për njerëz të irrituar dhe qytetarë që nuk kalojnë dot muajin. Bëhet fjalë për prindër të cilët nuk edukojnë dot fëmijët e tyre për shkak të sistemit klientelisë Edi Ramës dhe për shkak të kostës së lartë të jetesës. Po nëse ka një zemërim kaq të madh, se nuk shkonin në zgjedhje, se gjithë njerëz të cilët janë të irrituar në varfëri ekstreme, nuk e shesin votën për. Tani nuk bëhet më fjalë për disa anëtar të Partisë Demokratike apo të Lësisë. Bëhet fjalë për qytetarë të cilët po reagojnë ashpër kundër 5 viteve, 6 viteve shkatrim të jetës së tyre për shkak të një politike klienteliste të Edi Ramës. Për sa i përket reagimi do të jetë gjithmonë dhe në rritje, derisa Edi Rama të largohet. Po mirë, si mendoni se do të arrini një kompromis apo një zgjidhje të kësaj situate, sepse po ne po shkojmë te 30 qershori që ka fort rini e qet ju dhe unë jam shumë e qetë, nuk ka zgjedhje më 30 qershor pa opozitën. Si do t'i ndaloni? Absolutisht, opozita i ka të gjitha mundësitë dhe do përdorë çdo mënyrë. Dhunën keni parasysh kur thoni çdo mënyrë? I ka të gjitha mundësitë dhe do përdorë çdo mënyrë për të instaluar demokracinë në vend. Ne nuk mund të lejojmë që ky vend të shkojë në një shtet monist. Do përdorë çdo mundësi dhe i ka të gjitha. Cilat janë opsionet që ju jepni për zgjidhjen e kësaj situate, sepse të kërkoni largimin e Edi Ramës, ndërsa Edi Rama është kryeministri i vendit, i zgjedhur me votat e qytetarëve shqiptar dhe i planuar nga ndërkombëtarët, i certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si kreu i qeverisë. Domethënë kërkoni largimin e Edi Ramës në këtë situatë është kërkoni maksimumin, e kupton? Dhe në një situatë të tillë ku ju kërkoni maksimumin dhe thoni që ne nuk dialogojmë me Edi Ramën, kur ai është kreu i Partisë Socialiste dhe kryeministri i vendit, duket se kërkoni ose më saktë nuk kërkoni një zgjidhje. Para Edi Rama nuk është një kryeminist legjitim, është ilegjitim. Ndërkombëtarët Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kanë certifikuar, thonë që është një qeveri legjitime. Zoti Palmer e tha përfaqësues. Edi Rama është një kryeminist ilegjitim dhe ndërton një qeveri ilegjitime. Dhe e vërtetuar tani më nga përgjimet e dosjes 339, ku e gjithë kupola drejtuese e Partisë Socialiste është u hodh në sulm në zgjedhjet 2017 me porositë e Edi Ramës për të takuar çdo kriminal dhe për të deformuar votën e shqiptarëve. Kemi thirrjen publike që Edi Rama i bën policisë shtetit nga Koçova. Hiqni kapelë dhe bëni fushat për Partinë Socialiste. Pra, i gjithë ky sistemi ngritur nga Edi Rama prodhoi një parlament të kapur nga krimi dhe nga oligarkia. Dhe në këto kushte në Shqipëri ka rënë demokracia, sepse parlamenti nuk është aty për të miratuar dhe për të punuar për ligje në shërbim të qytetarëve, por është aty për të hartuar ligje dhe për votuar ligje në shërbim të Edi Ramës dhe një grup njerëzish që kanë kapur Edi Ramën. Ligji i teatrit ka hyrë në histori Edi Rama, bëri ligj në parlament, solli ligj në parlament në kundërshtim me kushtetutën me emër specifik të një biznesi. Pra çfarë presin më shqiptarët? Po i merr frymën çdo ditë shqiptarëve. Pra ky është njëri papërgjeshëm. Palishmëria e Edi Ramës ka kaluar në ekstrem dhe palishmëria e Edi Ramës ka kaluar në ekstrem për shkak se në vend nuk funksionon gjykatat. Nuk ka gjykatë kushtetuese. Shkatroi Edi Rama gjykatën kushtetuese. Se nëse do kishim gjykatë kushtetuese, nëse do ishte vendi vetëm një antar gjykatës kushtetuese ka vetim. Nëse do ishte vendi në linjat e kushtetueshmërisë, ne bindu që dhe opozita nuk do merrte këtë akt ekstrem. Opozita do ishte brenda institucioneve në parlament për të debatuar të merat. Po ky e çoi opozitën në cep, duke
shkelur ligjet, duke shkelur kushtetullën, duke shkatruar çdo institucion këtë vend dhe ne nuk kishim rrugë tjetër. Cilat janë opsionet që ju propozoni për zgjidhjen e krizës? Opsioni shumë i qartë, qeveri tranzitore për t'i hapur rrugën zgjedhjeve. Me kë do ta negocioni qeverinë tranzitore? Largohet Edi Rama dhe negociohet qeveri tranzitore. Po me kë pra do ta negocioni nëse largohet Edi Rama? Ne nuk themi që Edi Rama të heqim nga kryetari i Partisë Socialiste. Pra ju dëshironi që të negocioni me Edi Rama si kryetari i Partisë Socialiste? Edi Rama si kryetari i Partisë Socialiste mandatin e partia vet për ta bërë këtë gjë, nuk japim ne. Por pra Edi Rama do jetë aty në çdo lloj rasti. Si kryeministër nuk ka negociata me Edi Ramën. Edi Rama është përgjegjësi kryesor i shkatrimit të vendit. Nuk ka kompromis me Edi Ramën. Këtë jeni të bindur. Ka vetëm një kompromis me qytetarët në shesh për të rrezuar Edi Ramën. Ky është kompromisi i opozitës. Me Edi Ramën si kryeministër, me Edi Ramën si kryetar i Partisë Socialiste do të negocioni. Nuk është kjo më e rëndësishme sepse ne nuk kemi këtu për zgjidhur kryetarin e Partisë Socialiste. Po ju keni ngritë gjithë kauzën tuaj mbi një emër. Jo mbi një emër. E keni gabim. Mbi një sistem që ka ngritë ky emër. Po ky emër pra. Një sistem të korruptuar, një sistem të korruptuar, një sistem i cili nuk i përgjigj qytetarëve. Qeveria nuk është e Partisë Socialiste. Qeveria presupozohet i shërbej shqiptarëve. Partia Socialiste nuk është e 100% shqiptarëve. Edi Rama ka konceptin që qeveria është moniste, pra është ai i 99% shqiptar, pa ka gabuar, sepse është shef ëndra, është futur në botën e tij reale, e mashtrojnë ato zëgarët e tij politik, e mashtrojnë se jemi mirë këtu, jemi mirë atje, dhe i duket sikur është mbreti i Shqipërisë. Kjo është e gabuar. Qeveria është për të shërbyer qytetarëve, nuk është për të shërbyer vetëm një grupi të caktuar njerëzve. Dhe ky ka shkatruar institucionet në një qeverie ilegjitime. Zoti Ibrahim Llari, data 30 qershor është data e caktuar nga presidenti, e dekretuar nga presidenti për zhvillimin e zgjedhjeve lokale. Ditën e djeshme ka qenë afati i fundit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Partia Socialiste ka paraqitur 61 kandidatët e saj, 25 bindje demokratike. Çka do të thotë që në parim duket sikur janë marrë të gjitha masat apo janë përgatitjet për zhvillimin e garës në datën 30 qershor. Konkretisht, si do ta pengoj opozita e cila duket e vendosur ose shpreh e vendosur për mosmbajtjen e zgjedhjeve në 30 qershor realizimin e një procesi të tillë? Para ne nuk kemi asnjë kundërshti kundër qytetarëve. Pra bëjmë dallim këtu, se duket sikur ne do pengojmë qytetarët. Absolutisht nuk kemi ne të tillë pengojmë qytetarët. Aq më pak Lëvizja Socialiste për Integrim, që është parti që i ka dhënë jashtëzakonisht shumë vendi në proceset integruese dhe demokracisë në Shqipëri. Nuk kemi ne për këtë situatë. Por ka mënyra tjera për tek mënyra dua të ndalem. Ka mënyra tjera për të mos lejuar që në 30 qershor të zhvillohen zgjedhje fars dhe për të mos lejuar që në 30 qershor të instalohet në vend një sistem monist. Këto që janë këto bindja demokratike, këto janë parti që dalin me porositë e Edi Ramës. Jo vetëm këto, por edhe këto kandidatë pavarur që futen në gjithë. Ne dimë se si funksionon Edi Rama, sepse Edi Rama e provoi një herë në 2011. Një proces të shumë diskutuar. Humbin bashkinë, nuk ka diskutim. Humbin bashkinë Edi Ramës. Por ne po shkojmë akoma më brava me Edi Ramën kryeministër. Pra nuk ka zgjedhje në 30 qershor pa opozitë. Po cilat janë format, si do të ndalohen? Para opozita i ka të gjitha mënyrat dhe format për të mos lejuar që në këtë vend të zhvillohen zgjedhje fars. Për kraja popullore i jep do të keni protesta masive deri në shpjegoj. Për kraja popullore i jep këtë besim opozitës. Një protest e jashtëzakonshme, marshimi e thirrur ditën e shtunë, por ditën e hënë tregon edhe një herë që opozita është majoranca në këtë vend dhe ka mbështetjen e jashtëzakonshme popullore dhe ato qytetarë nuk do lejojnë që në këtë vend të zhvillohen zgjedhje fars. Dhe Edi Rama këtë gjë e din shumë mirë dhe jeni të bindur që nuk do shkojë Edi Rama në zgjedhjet e 30 qershorit. Këtë e them me bindje maksimale. Edi Rama përdor zgjedhjet e 30 qershorit si një skem shumë të mirë menduar nga ana e tij për të pastruar Partinë Socialiste dhe për të hequr njerëzit që i ka pengesë brenda partisë. Detyroi 5-6 deputet të japin dorëheqjen, ato kota kanë zgjedhë zoket. Ka futur ca listë, ca emra kandidatësh në gjithë Shqipërinë për të bërë për të përpisë që ndoshta midis tyre mund të ketë njerëz shumë serioz, po ky thjesht i përdor për momentin sepse zgjedh zoket. Pra ky tallet. Po në një moment zgjedhë doket, ëh? Ky tallet. Në një moment zgjedhë doket, këta do jenë kandidatë. Jeni të bindur, do të vit përsëri në studion tuaj që 50% e këtyre emrave që janë sot, nëse ka zgjedhje mbas të rrugës nuk do janë. Dhe këtë do them me bindje të plotë dhe ne së bashku pas. Po ti shumë mirë, ne kena informacion brenda Partisë Socialiste. Ne dimë se si janë vendosur emrat, si janë vendosur emrat. Pranvera të lutem futun listë. Nuk kanë pranuar kandidatët. I kanë shkuar, i kanë bërë presion kandidatëve në shtëpi për të futur në listë.
Keni ndonjë emër konkret për tani këtë? S'është momenti për ta thënë këtu, po në ditë vazhdim do dali. I ka shkuar dhe i kanë bërë presion kandidatëve, dua të jesh kandidat në X bashki të vendit, nuk ka pranuar, ke këtë biznes do të bëj këtë gjë. Ky është Edi Rama. Po përdor çfarë do të mundësia, çfarë do të mënyra për të mbajtur me presion pushtetin e tij që është i degraduar. Edi Rama duhet kuptoj që personi që Edi Ramën po e merr në qafë, dhe personi duhet të jetë koka e parë e turkës së qeverisë Sandër Deshi. Jeni të bindur për këtë gjë. Duket sikur gjithmonë betejat kanë qenë të zhvilluara ndaj ministrit të brendshëm në Shqipëri. Absolutisht jo. Nuk ka pas Shqipëria. Sajmir Tahiri, Fatmir Xhafaj, Sandër Deshi. Nuk ka pas Shqipëria. Pas 91-shit, ministër, pas domethënë instalimit të demokracisë dhe zgjedhjeve të lira në këtë vend, nuk ka pas Shqipëria ministër të tillë të brendshëm. Këta them bindet plot. Në raport Samir Tahiri. Samir Tahiri mund të ketë ka probleme me trafikun ndërkombëtar, me ashashjen e të tjera. Por në protestat e opozitës nuk është dhunuar një qytetar. Qoftë kone Samir Tahiri, Famir Xhafës, e ku diun ministrat të tjerë të brendshëm e gjithë me radhë. Qoftë edhe me 21 janar. Janë vrarë tonë, në 21 janar. Ky është fakt, që 21 janar janë vrarë protestuesit. Tani nuk dua të flas për një ngjarje të rëndë sepse çdo jetë e humbur me 20 janar është e rëndë për vendin dhe është tragjike, por ironi dhe tallje me 21 janarin, më të madh se Edi Rama nuk ka. Edi Rama gardistin që godiste mbi turmën e propozon për Kryetarbashkinë në mat. Çfarë doni më ju? E kupton çfarë bën ai tallet me gjakun e tre shqiptarëve shesh. Del Erion Braçë dhe Edi Rama në parlament dhe thon drejtësi për 21 janarin. Po çfarë drejtësi emër? Ti drejtësinë do ta vendosh brenda me kryetarin tënd partisë. Kryetari i partisë, a personi që ka goditur dhe ka qenë pjesë e grupit zjarrit, ti e vendos kryetar bashkie në Mat. E kuptoni çfarë ndodh këtu? Dhe një pyetje të fundit. Kush është Edi Rama? Edi Rama nuk i intereson më asnjëri brenda Partisë Socialiste. Dhe një pyetje të fundit zoti Mrejmllari, shikoni një zgjidhje politike përpara apo pas 30 qershorit? Ne kemi vendosur rrugën tonë, qeveri tranzitore, nuk ka kompromis me Edi Ramën. Ne jemi vendosur, kemi mbështetje maksimale të qytetarëve. Ne nuk mund të rrethojmë qytetarët e këtij vendi. Qeveri tranzitore para apo pas 30 qershorit? Sa më shpejt. Kur shikoni zgjidhjen unë shoh para 30 qershorit. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu mëngjes me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbar. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Miropafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.